mundësinë për të filluar me projektin Kashar, Rogozhin, Vlorë. Në mënyrë që lidhja të bëhet direkte, pra me një rrugë me pagesë që ti mund të vish nga Tirana në Vlorë për gjysmën e kohës që vjen sot. Nga qyteti i Vlorës, kryeministri i vendit Edi Rama ka deklaruar se akset rrugore kombëtare do të taksohen, e një projekt i afërt është dhe taksimi i aksit Kashar Rogozhin Vlorë. Për qytetarët e Vlorës, taksimi i akseve është i drejtë, pasi rrugët nuk mund të lihen rrugëve, duke shtuar ndër të tjera se kështu veprohet në çdo vend të botës. Por sipas tyre, nëse eci me parametrat botëror për taksimin, e njëjta procedurë duhet të ndiqet edhe sa i përket parametrave të taksave, mënyrës së zbatimit, si dhe vjeljes së pagesës. I pari aks që u taksua ishte rruga e kombit, që u pastua nga protestat të dhunshme për shkak të vlerës së lartë nga 5 deri 22.5 euro. Qytetarët teksojnë ndër të tjera se shqiptarët paguajnë me lek, ndërsa taksat mblidhen në euro. Qeveria atë punka, të gjitha qeveritë, të marrin sa më shumë taksa nga populli. Normale, po varet nga çata ardhura është ka ky popull. Duhet të ruhen raportet që të jetojnë dhe njerëzit normal. Parametrat më të mirë nga ajo rrugë ne skemi dhe aksi Leva Vlorë. Këto janë akset më të mira. Po problemi është i të ardhura që ka populli. Qytetarët duhet protestojnë, po jo ashtu. Jo të shkatërojnë. Atë kapital që me zi ndërtohet, s'duhet shkatëruar. Ato janë përsëri në xhepin e popullit do rëndoj. Në Greqi për të ardhur këtu, paguani taksë rrugore, ka taksa? Po, ka. Ka. Ande i paguani? Po, i paguaj. Në kjo se është për të paguaj, le ta paguaj. E bënë shumë gabim që dogjën edhe plaçkitën, se ato do iqen nga xhepa tona. Të gjithë do të paguajnë, edhe ja shteti të paguaj ato. Po jo me një tarif të madhe. Tarif të madhe, a njëzit s'kam bukë për të ngërën. Ka shumë pengesa, ka shumë. Ti ke këtu nuk kalon dot. Po rrugë e kombit, është rrugë e re, për ne duam që të bëjmë si duam ne, dhe mos të bëjmë ashtu si thonë këta, kërkesat janë të mëdha. Po ku s'ka tjetri për të ngërën, që do bëj? A i mund të fuzi çdo gjë. Po shikoj edhe atë teramendin e njerëzve, se janë pa bukë. Shumë e drejtë. Të taksojnë të gjitha që të bëjmë i shtetë. Po i kanë, po do i bëjmë. Shikoj, gjithë bota paguan taksë, po unë mendoj që është shike lartë. Duhet se zbën një rrugë alternative. Nuk i plëson. Nuk është autostradë. Autostradët djetë që shë janë. Ata zotërinë dhe parlamentit ka dalë gjithë jashtë dhe i kanë parë. Kush është autostradë dhe kush nuk është autostradë. Ajo nuk është autostradë. Por në bastë të ardhurave, në bastë të kushteve, protestat janë gjithmonë të mira. Nuk duhet të degenerojnë. Shikoj, shteti mbahet me taksa. Kjo nuk diskutohet sepse gjithë bota funksionon kështu. Mënyra, apo vendi, apo vlera, ato janë gjëra që janë për të parë. Gjitha rrugët duhet të mirëmbahen. Dhe duhet gjetur dhe rruga se si duhet të mirëmbahen. O me taksë, ne paguajmë tek nafta që argjojmë, paguajmë një taksë rrugore. Ku vjen gjithë ato lekë? Në qoftë se është diçka shtillë, shteti ka gabim që mban taksë tjetër. Në qoftë se nuk ekziston, atëherë ka të drejtë se rrugët do mirëmbahen. Nuk do të lëm rrugët rrugëve. Ajo nuk ka përfunduar ajo rrugë. Dhe kur s'ka përfunduar, do më thënë s'ke të drejtë të mbash taksë e para. E dyta, në qofë se ti do të regulosh, idhu i të lekët dhe regulohet, dhe pasaj fillon bat taksën. Taksën nuk duhet jetë në euro. Ne të gjithë paguemi me lekë. Dhe në qofë se do kalojë unë ndërë, mua më duket shumë 5 euro. Unë jam mendimit që deri në 2.000 lekë të paguet një veturë. Jo më shumë. Pse? Nuk ja del dot. Dikush thotë që përgjithsa ka veturë, mbahet ande këtë. Më veturë mund të ketë ruar djali që ka jashtë shtetit në një moment caktuar dhe ai e ka. Mirë po, dhe ato të shket me zi del një herë për radhë, vetën në Tiranë për vizit, nuk vetë për qef. Atëre, kur vetë për vizit, do të thotë që është allergjia i shketi. Shtri këmë ca ke organin, thotë popri. Pra, duhet të kërkosh aty ku ke mundësi. Aty ku s'ke, për shumë, rruga Vlorë-Fier, që aksi ishë bërë, pothuaj se me gjitha, gati me gjitha parametrat, filin taks minimale. Vetëm të taksojnë me arsyetim, me konsultim. Ne kemi parë protesta dhe në vëndet tjera. Për shumë, grekët blokojnë 3 ditë rrugën. Pse këta nuk blokojnë 3 ditë rrugën?
për vetën dorë. Kjo është gabim. Kjo është gabim. Pik. Gabimi i tyre është djegja. Tregon vandalizëm. Populli jon nuk është vandal. Populli jon është pajdashës në të gjitha anët. Askund s'kemi kërcënuar dhe askë s'kemi ndërmend të kërcënojmë. E ndërsa flitet për taksimin akseve rrugore, kjo taks duke se do tjetë një tarife dytë, pasi drejtues të mjeteve ose e thënë më thjesht, të gjitha ata që blen karburant, për çdo liter paguajnë taks qarkullimi në vlerën e 50 lekëve për liter, pra tarif mbi tarif.